Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin Syri Tret. Për ju që nuk më njihni, unë jam Sokrat Hodo. Sot do të flasim për një nga hënat e sistemit tonë diellor, hënën e Jupiterit, Ganimed. Ganimed është një emër që është përmendur që nga Homeri, djali i mbretit të Trojës, që maniti Zeusin me bukurinë e tij dhe kështu ai e mori në Olimp, në malin e perëndive të antikitetit grek. Mirë po, emri është përdorur sot në Shqipëri si emër femëror dhe mashkullor. Interesant është fakti se Ganimed është dhe një nga hënat e Jupiterit, siç e thamë, që është emëruar mbas zbulimit nga Galilei në vitin 1610. E veçanta e kësaj hëne është se ajo është e vetmi hënë magnetike në rreth 300 apo më shumë hëna zbuluara deri më tani në sistemin tonë diellor. Po si lidhen këto me njëra tjetrën përderisa i lidhi njëjti emër, pra një emër hyjnie, emër hëne dhe një emër njerëzor? Shpjegimi është ky. Mbas vitit 0, gjithçka në tokë mori një rënie, një përmbysje. Filloi koha, matja, më përpara nuk matej koha, nuk kishte vite, siç i kemi sot. Luftrat u bën pothuajse mbar botërore, jo e pranueshme përqenien më të lartë mbi tokë. Dallimi mes të mirës së të keqes u bë më i theksuar, më dominant. Zotrimi, pushtimi, vjedhja, shqitja e njeriu, diktati morën më shumë terren. E njëjta gjë ndodhi dhe me alfabetet, edhe ato u përmbysën. Po të shikoni, alfabeti latin nuk është gjë tjetër veç se një përmbysje e alfabetit etrusk, i cili ishte në vazhdimsi e atij fenikas. Edhe fjalët po ashtu u përmbysën dhe u trazuan duke sjell ndarje më të thella mes juve. Nëse fjalën Ganimed e përmbysim dhe i bëjmë një anagram duke e quar në origjinën e saj, fjala del si magnet. Pra është shumë e çuditshme, por apo një rasti, përderisa është hëna e vetme magnetike në sistemin tonë diellor. Fakti është se askush nuk e di se si funksionon inkoshienti kolektiv, që të shpjegohet sepse një emër është përdorur për të emëruar një hënë mbas 2000 vitesh me të njëjtin konotacion. Ganimed ishte shumë tërheqës, siç e thamë, në mit. Por edhe në sistemin diellor na doli që ajo është magnetike. E njëjta gjë vlen edhe për emrin njerëzor, i cili pra është një emër që i vendoset një fëmijë që duket se është shumë tërheqës. Shqipja e jep këtij emri amësi të pakundërshtueshme. Sa i përket lidhjes gjuhësore që propozon anagrami Ganimed me magnet, lind pyetja: a është kjo një lojë fonetike dhe jo lidhje etimologjike? Megjithatë, si interpretim simbolik, ajo është një mënyrë për të parë një koherencë të fshehtë midis emrit dhe karakteristikës së hënës. A shpjegon kjo inkoshientin e astronomit gjerman Simon Marius, që e propozoi këtë mbasi Galileo zbuloi, që i thon 400 vjet më përpara, meqense Jupiteri simbolizonte Zeusin në perëndit romake, ndërkohë që fusha magnetike e hënës u vërtetua vetëm në vitin 1996 nga sonda me të njëjtin emër, pra Galileo. Kushdo ka të drejtë të bëjë interpretime, por unë thjesht mblodha dhe ballafaqova këto fakte apo rastësi të çuditshme. Nëse ju pëlqen, unë këtë kisha për sot. Mos harroni të bëni share, mos harroni të mbështesni kanalin, bëni like, dhe duke ju uruar një ditë të mbar, ju lë në këtë episod dhe ju them mirë u takofshim në episodin e ardhshëm. Faleminderit.